veterinarisht policia e Shkodrës. Pra, DVP Shkodrë është e fokusuar në ruajtjen e pronës, jetës dhe shëndetit të qytetarëve të saj. Në vazhdim të kësaj që thash, ne do bëjmë çështë e mundura që jeta, shëndeti i qytetarëve tanë të ruhet me çdo kusht. Edhe përballë këtij armiku të padukshëm që është koronavirusi. Ne do bëjmë çështë e mundura që qytetarët tanë të ndërgjegjësohen dhe në fokusin dhe targetin ton nuk është ndërshkimi, është ndërgjegjësimi. I kujdo, i çfarë do lini niveli që të jetë, ë? Arsimor apo kulturor. Ne duam që të gjithë na mirë kuptojnë, të gjithë të zbatojnë rregullat e vendosura nga një komision apo një strukturë e posaçme shtetërore që normalizon jetën dhe shëndetin e kujtdo qoftë. Ne duam që qytetarët na mirë kuptojnë, ne duam që niveli i gjobave të jetë zero, por nga ana tjetër nuk do tolerojmë kërkënd që do ta shikojnë si të pamundur vendosjen e këtyre parametrave në qarkun e Shkodrës. Më thoni një, emrin e një lokali. Kemi në zonën e pedonale. Më thoni një, në pedonale keni ujë tani për momentin, ë? Më thoni një. Më thoni një. Një emër të një lokali dhe për 3 minuta do jemi bashkë aty. Hajde vemi bashkë ta shikojmë, është jo apo mbyllur. Kemi edhe një sot. Më thoni një lokal hapur tani në Shkodër, jo vetëm por në rrethina, po jo vetëm por edhe në të gjithë bashkitë e qarkut Shkodër, një lokal hapur në këtë orë. Nëse do të ketë, cilat do të përgjigjesh? Do jap dorëheqjen unë. Do jap dorëheqjen. Po. Një lokal hapur, më gjoni një.